Sa i përket vendimit për regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhjet vendore të 14 majit, komisioneri i KQZ-s ka vendosur që as grupimi Ali Bejaj dhe as grupimi Sali Berishës nuk do të regjistrohen në këto zgjedhje. Sipas Ilirian Celibashit, të drejtën ligjore për regjistrimin e Partisë Demokratike e ka vetëm Lulzim Basha ose përfaqësues të autorizuar prej tij. Sa i përket autorizimit që Lulzim Basha i ka bërë 3 personave në 18 mars të vitit 2022, rezulton një paqartë dhe me dokumentacionet të papljota. Celibashi vendosi se Sali Berisha nuk regjistrohet në zgjedhjet e 14 majit në siglën e Partisë Demokratike, por as grupin tjetër nuk e regjistroi dhe i la kohë Lulzim Bashës 48 orë për të plotësuar dokumentacionin e nevojshëm. Në mbledhjen e sotme, përfaqësuesit e grupit të Ali Bejaj dhe Berishës dhanë argumentet e tyre pse duhet të regjistrohen në zgjedhje. Përfaqësuesi i rithemelimit Ledjo Nuraj tha se nuk kanë në dispozicion vendimin e apelit, pasi nuk është i formës së prerë, por kanë vetëm atë të Agron Zhukrit, më 25 mars që i la vulën Partisë Demokratike Berishës. Në komentin për vendimin e apelit thotë se askush nuk e disponon deri tani vendimin e plot, ndërsa përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Ali Bejaj Indrit Sefa e cilsoi të papranueshme kërkesën për regjistrimin e rithemelimit nën argumentin se flasin argumentet e gjykatave. E regjistruar zyrtarisht sot nga KQZ është vetëm Partia Socialiste si dhe Partia e Lirisë.